Akuzë është arrestuar dhe çfarë ka ndodhur? Atëherë me kërkesë prokurorisë së Krujës, gjykata ka caktuar pardje masën arrestit me burg në mungesë, është ekzekutuar kjo masë nga forcat e policisë së Krujës. Recep Raja, djali i deputetit socialist Rahman Raja, është arrestuar në biznesin e tij në zonën e Rinasit. E ka kërkuar prokuroria arrestimin? Po, një kërkesë e bërë nga prokuroria, miratuar më pas nga gjykata, dhe më pas ekzekutuar sigurisht sipas procedurave ligjore nga policia. Akuza është për ndjekje sipas neni 121 a paragrafi 2 i kodit penal, që do thotë mos më hyr shumë, po. Kërcënim dhe presion të ushtruar ndaj vajzës edhe nëpërmjet akteve dhunës fizike, një vepër penale e cila në momentin që kryhet mes dy personave që kanë patur lidhje shpirtërore, thot prokuroria, në rastin konkret Gjisiela dhe Recepi kanë qenë në një marrëdhënie prej afro, në mos gabojmë 7 vitesh, por e kanë shkëputur marrëdhënien në vitin 2017, sipas prokurorisë është një vepër penale që shkon deri në 5 vite gjysmë burgim. Deri në 5 vite gjysmë burgim. Po. Në momentin që prokuroria ka disa pika kyçe ku sipas të dhënave që kam unë, prokurisi ka shkuar ekzaminimi fizik i vajzës, pra mjekësor, vetëm datën 27 shtator. Prokuroria ka marrë 2 muaj. Sigurisht mjekësia ligjore nuk ka dhënë një shpjegim zyrtar lidhur me këtë çështje, por pasi ka bërë ekzaminimin e gjisjelës, ka arritur në konkluzionin që vajza pra e dëmtuara ka 2 dëmtime, njërë në shpatull me mjetet të forta mbretës, që do thot është goditur nga faktor të jashtëm me mjetet të forta, dhe ka një dëmtim ose një dërmishtje e quaj në gjuhën shkencore, në hematomi, themi ne përdor gjuhën shqipe, se hematom që e ka për shkak të faktorëve termik, thot mjekësia ligjore, duke lënë të hapur edhe mundësinë që është djegur me cigare. Është administruar në datë 27, me sa duket për shkak të presionit që erdhi nga media dhe opinioni publik. Ndërkohë, pse arrestimi ka ardhur 2 muaj më pas, vetëm pas presionit politik dhe mediatik, dhe nuk u bën momentin e parë? Se ngjarja ka ndodhur në datën 19 korrik. Atëherë, po, në të gjitha mediat sot është publikuar kërkesa për gjykim, nëse mund ta quajmë të tillë, e prokurorisë së Krujës, e cila në fakt për herë të parë ngrej publikisht një akuzë për oficerin e policisë gjyqësore, oficerin e policisë Gentian Qitozi, sipas prokurorisë